jam për qërra. Qa dhe je ti? Po, ty s'jaqe. Në mirë ati. Që të flasi në një kulluar, ajde dhe, po të flasë është ti që ngriesh edhe vëllatë që pëtyr, pala shtyt, ty të kam parë. Po qaj qiri të mbashtu, po qaj të mbashtu. Po qaj qiri të mbashtu. Ti mamave qirin mund qa baj tek baj, se ti për tjetër sens kjo orë që të zuje doshë. Po, po, normal. Që zhe marë në fasurë. Po qaj ka marë, të mbaj qirin ty kur fle me meshkujt. Po pra, qa ta jetu mamaj, ti përderi sa i ti dite ke moj qirin. Po të shikon gjithë dy njëmë, të shikon unë që jam shpirë. E shabot pengon ty? Po, më pengon. Ha? Asgjës të pengon mua. Qabot për... E pëse po foljë, pra? Po ti po fletë. Po pëse po foljë? Qore, mos më thoj mua. Po pëse po foljë, mëre? Kus ke syje, ke parë vetën, i shikoj njërë. A po bërëm më këshyrë, zamër. A po bërëm më këshyrë, zamër, hajde. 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 Hetë, jepi drejtim. Të tekshë për i desana të mija, të për maman qire, në të ankurë. Normale, i shikoj. Qështë kur t'je do ma qenë edhe qirë t'amojnë? Qështë kur t'je qafin që e lërë gjithë? Qështë kur t'je shë nana? Ecë, atë mire kruaj veshin. A, ty t'a kruj pak. Se të shkonë. Iko, o, mira zombi, mosu merë me mua. Gjena i tjetër meru. Lej, se me nëj të do shumë një jashtë. Ke pa ndër? Më dhe një umër palitja. Qa? Uj. O, uj? Uj. Qa është uj? Uj dhe... A, uj? Unë bush, ati që dull uj tjetër. E që e fiksu, pa ha? Jëmë fiksu e pi ujt. Edhe... Këmë pa unër palidhje, o, zëti mal... E, ati që shumë ushë, kështë kjo shpia uj. Diko ashtu. Sha për do me marrut, Marene, apë do veza? Vez, pra në të bërë nësë. Edhe salo me skuqa, po. Hajtë si Marene. Pra një pjatë si skuqa. Jo, hajtë soni Marene. Lej. Po bani si skuqa. Se jam që rrufat me noa sita. Përgjitë njëherë saloma tani veç vest edhe dira kajna bëk. Se vest ku të ftofën, bëhen si të vësh këta edhe s'hajnë, shterën. Ma bëma në shëtë. E kështu pa. Le në ofët. Le në dikush të dhëtë me bëbukën, një 20 veta. Në të smëntime të zëmë, e jale në smëntime. Dëse në ndonë, bashkë në të dërë. Po vetëmir, si dojë bërë shkutë të skuqëra? Si dojë në banë. Dëse në ndonë, të banë në gjohë në pëjë. E janë dëse në dërë, unë të prësë të i tira. Dhe në se pëjë. Binë një jutë të banë. Që ki marrë? Adora. Dhe ma. Ti fillon spektakle. O, ka dhe. O, kuku sa shumë mdashurana. Shumë për mdashurana. O, kuku. Sarile. O, Emiliana. Adi. Qa. E, Musafra, qa është nga të shumë keq dhe ftyra. Se kështë të urzu. Këm t'i gare. O, a qa dhe pijet. A qa dhe pijet. Ai si ka fol për mua ja është.
E di vetë.